Kryeministri Albin Kurti kërkoi që Serbia të ndëshkohet për rolin e saj si shtet në sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit, në të cilin u vra reshteri Afrim Bunjaku dhe u plagosën dy zyrtar policor. Pasi tregoi se shumica e të identifikuarve janë pjesëtar të dy organizatave terroriste, Mbrojtja Civile dhe Brigada e Veriut, kryeministri theksoi përfshirjen e shtetit serb në sulmin e udhëhequr nga Milan Radojčić. Çështja më e rëndësishme dhe urgjente sot është siguria për Kosovën e sulmuar dhe ndëshkimi për sulmuesit. Ndëshkimi për sulmuesit nënkupton në ndëshkimin e Serbisë, e cila e mbështeti financiarisht, ushtarakisht, logjistikisht, politikisht, publikisht, zyrtarisht, atë që ndodhi në Banjsk të Zveçanit të dielën e 24 shtatorit. Pa përmendur direkt dialogun, kryeministri Kurti tha se asnjë forum apo summit nuk mund të jetë njësoj pas sulmit terrorist ndaj Kosovës. Derisa un kam qenë në tavolinën e dialogut në Bruxelles dhe në samitet e procesit të Berlinit për të lidhur marrëveshjet për të ardhmen, siç kemi parë, para një jave Serbia po punonte në plane ushtarake për aneksimin e territorit ton. Kjo tregon që fqinji ynë në veri nuk është i interesuar për bashkëpunim rajonal, për antarësim në BE. Por në vend të kësaj ka orientime alternative geopolitike, të cilat janë në frymën e ambicieve hegemonike ndaj fqinjeve. Është më rëndësishme që pas sulmit terrorist të Serbisë ndaj Kosovës të mos vazhdohet sikur asgjë nuk ka ndodhur. Më pak se dy javë nga takimi në Tiranë, në kuadër të procesit të Berlinit, kryeministri Albin Kurti tha se bashkëpunimi rajonal duhet të bazohet në parimet e barazisë dhe reciprocitetit. Ai theksoi keqardhjen që samiti i 16 tetorit pritet të mbahet pa nisjen e zbatimit të tri marrëveshjeve të nënshkruara në Gjermani.